njeriu e marr fletorën me shkrujt, apo dhe mos më kon fletorja me vija, veç kur ta shohë te poshtë ka shkuar këtu. Apo a vetë asaj më çmë dokun. A mos bja bo vija, mos më morr një fletorë me vija, provoj edhe të shpia, marr një laps me flet bar. Edhe fillon me shujt, janë i drejtë, apo kur ta kshish, po këtu drejt, këtu poshtë je tash. Pse? Si je i dobët, sunrun kur gjo. Tik fjalia, të e pas fletorën para vetes. Po me thonë Allahu që rruba, rruja zemrë që ti. Apo, mi thonë nanës, shtipet i vishë këtë pullë që t'ja ma është gjelitan zemrë. E zë gjumë i shkon djali. A që kjo, ka që në të dobë dhe zë. E Allahu nuk në kalan dorë, si gjara. Vishë një sene ka kërku. Unë t'i bajke, unë t'arruj qinë, unë t'arruj veshën. Unë t'ruj, kur t'jetë ftoftë, mos me dëmtu ftofti, ani temperatura trupit ndryshon. Apo, kur t'jetë nxehtë ti, temperatura vete e sistemon trupi me ale, për shembull njeriu pak i duhet, për shembull kur ndrohet stina pak i duhet edhe menjëherë e merr sistemin e tjetrës. Për shembull kur njeriu konsumon nxehtë, Allahu ka vendos në gjunën e njeriu dhe në trupin e njeriu menjëherë ftohës që mos shkojë poshtë atje flak, më shku flakë djegë atje. Po e kur marr diçka shumë ftoft, menjëherë gjuha e nxehtë. E kitë të vëzë, kur bjenë dishka në sy, në njerë syni i thotë, reago. Kur djetë dishka në vesh, reago. Apo, kama kur të binje, të e lëviz shpejt. Në gjumë Allah u të rëtullon. Kusht rëtullon, vëzë, në gjumë? Kusht rëtullon, gjellë, gjellë. Ketë thotë, Allah dhëtë, unë tiru, ketë, vesh një sen. Vesh një sen. Pranoma mu e sta. Pranoma që unë i bajtë qëto, ketë. Edhe thujnë faleminderit. Edhe kash një zërë bitë në zotit. Pas kësaj, vëzë, a nuk o krim, a nuk o gjuna, në gjunajnë matë malë. Mi thonë zotit, shaj të botin, shem pjedon ti muaj. Apo që kështë njët, një sprov, një diçka ja qënë Allah, o të që, që shkam gjithë muaj, që shkuj njëzit. O gjo, pseve, ku ma qënë muaj Allah e këtë sprov? Valoj, që të, me këtë titat i shkuj njëzit. Shka i bana unë Allah, shka i bana unë Allah, kur gjove s'ki bati Allah. Ti atë që borë gjithë që menjë nuk të mërë tyje. Këtheja ti këtë Allah, dhe thuj atër shka maja. Këtheja shqit, këtheja vej, këtheja gojë më të sënë, po filozofon, andaj, El Hafidh, thadim në kajim e gjithi, dhe ati i takon miruj, që së mënëra miruj, me thonë maje diqka, s'ki mund qime, me mbaj. Thot, bi hivdhihim min kulli emrin ani, Allahu i rua njerëzit nga gjdo vepër e cila i mundon ato. Qika Allahu gjeli gjelalu, dhe zër, përshim. Panem ndo dhe zër, ato elementet e shtëpijës, mësë me pas kryu Allahu kafsh, kur i bartë e ato, kur i bartë. E ka mush njeri me mobilje e shpije. Edhe gëzohet allo që unë e ka mbush shpije. Mos më pas kryu Allah o kafshën dhe takatët. Qysh i bajshët i ata? Kusht i bandi ata? Kusht apruni t'i pin Amerika të fotele? Kusht apruni pin Turqia të fotele? A nuk është deti i cili mban ato? Po ata nije kusht e mban? Se nuk ullë dhe? A dhe njeri kër i mendon dhe zër procesët. A dhe jeshe Omer Khattabin, i cili ishte i hol në njëshmërin e një meteve, kanë të tupi ujë. Thonë të ozë dhe që fa një metin. Mos flasmi që ka ndjeja i një metet tjera. Ujin, kër e pinte, edhe shikon të atë djerë se në ujë, thonë të ozë dhe që shme të thamë për një mderi. Nëse njeri ju sot përshimu një meti madhë, përshimu vetura dhe zërë. Abo njërës që lastosën e qëroditën me vetura. Thu që ti, a zotit a ka mundzu ata. Mos me pas resursin e togës a jes hec. Umit dunja e të bojë luft për naft. Për naft nuk ushë ndjero, nuk ushë zotit jo në gjelë. Pse special të një qeshme të shpia? Mas i ka në qash letë. Po jo, është vendet caktume ku Allah i ka vendosë ato. Andaj, El Hafidh është ai cili i kryon gjarat dhe i runë ato. Dhe i band të përshtatshme për vendin dhe kohën e vetë.